Në rrethin e matit, investimet e qeverisë demokratike llogariten në 18.3 miliard lek, ose si shtha kryeministri, 30 herë më shumë se sa investimet e qeverisë socialiste. Ky buxhet bëri të mundur ndërtimin e 20 rrugëve të reja, 12 ujësjellësave e kanalizimeve, ndërtimin nga e para apo rindërtimin e 21 shkollave. Banorëve të mbledhur në shesh, shefi i qeverisë u tha se të tjera projekte do të zbatohen në mat. Por unë jam sot këtu të bëj thirrje ju, të vazhdoj ndryshimin për matin evropian, për Shqipërinë evropiane. Premtimet e mia solemne për ju janë fillimi brenda këtyre javëve i rrugës së Laçurakës qafmuhur në të gjithë gjatësin tuaj. Rrugën do të ndërtojmë dhe do të ndërtojmë me shpejtësin me të madhe. Ju premtoj fermerve të matit se toke tyre do vendoset e të randën uj, se do investojmë për përpunimin, agrobiznesin, do subvencionojmë inputet dhe naftën për si përfaqet e mjela. Kryeministri ftoi qytetarët të marrin kartat e identitetit dhe të shkojnë në votime. Këtu Berisha u bëri thirrje matianëve, madje dhe atyre me bindje të majta politike të votojnë programin e Europian të Demokratëve. Berisha tha se Rama nuk përfaqëson interesat e qytetarëve dhe aq më pak ato të socialistëve të thjeshtë. Ju bëj thirrje të gjithë matianëve me 26 qershor në ora 7 në sheshin Skënderbeg, sheshin e fitores për matin evropian, për Shqipërinë evropiane. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është e ana që premton, është një kom që sot me son, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton. Në vorë, kryeministri Seri Berisha u kujtoi banorëve investimet e demokratëve në 4 vite për këtë bashki. Ato llogaritën të jenë 38 herë më të larta krahasuar me qeverisën socialiste. Dhe kryeministri tha se fal tyre u bë i mundur transformimi i Vorës. Por për 4 vitet e ardhshme qeveria demokratike ka parashikuar të tjera investime të rëndësishme, kryesisht në infrastrukturën rrugore. Inaugurojmë së bashku bypassin e Vorës, një nga konstruksionet më të rëndësishme të metropolit të Shqipëris. Qeveria ime do të urbanizoj tërsisht bashkin tuaj. Në fjalimin e ti, kryeministri Berisha ju referua dhe tragjedisë të Gërdecit. Berisha than se qeveria që drejton bëri çdo përpjekje për t'i dhënë asaj zone pamjen që ajo ka sot, duke theksuar se shpreson që drejtësia të thotë fjalën e fundit mbi këtë çështje. Por kryeministri akuzoi kryesocialistin Edi Rama për përdorim politik të kësaj ngjarje të rëndë. Por unë s'do harroj kur një moment. Dhe ky moment nuk ka ndodhur, nuk është ai kur njerëzit e ti në media zgërdheshin nga qefi sepse dilin nga flakt ku fomat e qytetarëve të kësaj zone. Jo, ky moment nuk është ai kur pritin shtëpi në shtëpi për të blerë dëshpërimin e qytetarëve për t'i nxjerrë në rrugë. Jo, ky moment ka ndodhur në këtë fushatë elektorale. Një natë që s'do të harroj kur, në një debat televiziv midis deputetëve të Durrësit, grupi i 99-shave të Edi Ramës, bror ishte në sallë, Gërdec, i them Edi Ramës se me 99-sha tu, me këta naziskim, që i lejojnë vetës, të brorasin për shpirtat e vdekur, ti nuk ke dhe je i zhveshur nga çdo moral njërzor. Me datë 28, të gjithë deputitë e votimit, të votoni 10-ën, ju jeni vetë 10-a, familja ju është vetë 10-a. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që nga bashkon, është një rrugë që nga bashkon, është një
Kryeministri Sali Berisha kërkoi në Mamuras votën e banorëve për programin e riqeverisës. I kurorzuar si programi për Shqipërinë Europiane, kryeministri theksoi liberalizimin e vizave brenda vitit të parë të mandatit të dytë si përfitimin kryesor për qytetarët shqiptarë, shtuar këtu te kalimin për nga standardet të 6 vendeve të Bashkimit Evropian. Si në çdo takim në bashki e komunat të vendit, kryetari i qeverisë zbardhi projektet e reja për zonën, ku shquari ndërtimi i rrugës Fushë-Kruj Mamuras-Milot me vlerë 2 miliard lekë, projekti për të cilën ka përfunduar tashmë. Edhe për fermerët e Mamuras, si qeveria demokratike garanton se do të financojë çdo projekt të tyre që synon të rrisë prodhimin. Fermerëve të Mamurasit, ju premtoj se qeveria ime do financojë çdo projekt të tyre për rritjen e prodhimit në frutikulturë, në bimarash, do të financojmë, do të subvencionojmë të gjitha inputet dhe aksisën e naftës për çdo sipërfaqe të mbjellë. Në ishëm të qarku Durrës, kryeministri Berisha do të fokusohet e turizmi. Zona shquan për potencialit e saj në këtë drejtim dhe për këtë qeveria ka gati projekte për zbatim. Projekti i Shtetit Evropian është realisht një projekt ndoshta më madhështor të Shqipërisë, mbasi potenciali i juaj turistik është një potencial i jashtëzakonshëm për të zhvilluar dhe shumë shpejt në këtë zonë, jo një po disa miliard euro investime janë të paraprgatitura për të ardhur. Edhe për fermerët e kësaj zone, qeveria garanton se do të financojë çdo projekt për nxitjen e prodhimit bujqësor, për përpunimin dhe tregtimin e tyre, sikundër do të financojë inputet për kultura bujqësore, si dhe naftën për sipërfaqe të mbjella. Kryetari i qeverisë tha se të gjitha këto do të shoqërohen në mandatin e dytë me rritje të pagave dhe pensioneve. Madje katërvjeçari që vjen do të shënojë dhe barazimin e pensioneve të fshatit me ato të qytetit. Për të gjitha këto projekte, kryeministri u kërkoi banorëve votën. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është e ana që premton, është një kom që sot.